I dërguari Allahut Muhammedi alayhis salam na tregon në një hadith kutsi se Allahu thot: "Bëri robi im një gjuna e më pas u kthye dhe tha: O Zoti im, ma fal mua gjunahun tim." Thot Allahu i lartësuar: "Më katoi robi im e megjithatë ai e di se ka një Zot falës dhe që e merr në llogari për atë çka vepron." E njëjti person kthehet tek një ditë gjuna dhe i kërkon sërish Allahut falje, thot: "O Zoti im, ma fal mua gjunahun tim." Allahu thot: "Më katoi robi im e megjithatë ai e di se ka një Zot falës dhe që e merr në llogari për atë çka vepron." E herën e tretë po ashtu robi bie në gjuna, kërkon falje Allahut dhe Allahu i përgjigjet. E më pas herën e katërt, pasi thotë: "O Zoti im, ma fal mua gjunahun tim." Thotë Allahu i lartësuar: "O robi im, puno çka të duash sepse unë të kam falur." Dietarët e Islamit e kanë shpjeguar këtë hadith dhe kanë thënë se sikur njeriu 100 herë ta bëjë një gjuna dhe për të 100-a herë të kërkoj falje, ka për ta gjetur Allahun falës dhe mëshirues. Andaj dashur vëllezër motra, në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, në këtë muaj të faljes të mëshirës, kthehemi te Allahu me pendim, largohemi nga veset e ulta, mos i kalojmë kufit të Zotit, ashtu që të bëhemi prej njerëzve të ditë mirë. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.